na bota do oi. Era fiúcha da propia, vesta doaja de mura da chambeleia. Música lotrita, me exótica, cortei-se de chamando. Ria de tu, me cigarra, xixa de alcool e da volante exituar. Hey, bem, choi me fonte. O chamo que tu, messius? Një statui minxi ardhur rastësisht që më pëlqen të huaj, të freskoj hien fosforente, e zgjojandrën e bukur të aventurës. Jo, jo, janë flusë sapunit të lajë më katin e pa prejku. Së ndihë e mija, më me këtë fryma tek shikoj të qmandurit e botës reale. Edhe të muar që ndroj, që vlej unë këtu se kuptoj, do t'jam baf, do t'aratisëm nga kjo bot, i ka, mos më ndishtë një pas. Një tjetër bote, i përkasë.